Furnizuesi i shërbimit universal ka përcaktuar procedurat që duhet të ndjekin furrat e bukës, që prodhojnë edhe produkte pasticerie apo kanë ekspres dhe bar kafe, për të ndryshuar kontratat e energjisë me çmimet e skemës së re, që u miratua muajin e kaluar. Përmes një shkrese drejtuar shoqatës së bukës, FSHU, që është pjesë e OSHE Group, saktëson se subjektet që kanë dy kontrata duhet të paraqiten pranë çdo qendre të kujdesit ndaj klientit për të bërë mbyllje në një prej kontratave që disponojnë. Furnizuesi i shërbimit universal saktëson se do të bëhet mbyllja e kontratës që është hapur më vonë, ndërkohë që sipas rastit, për kontratën që do të aplikohet mbyllja, do të merren masa që fuqitë e instaluara të transferohen në kontratën që do të vijojë të furnizojë objektin. Paralelisht, FSHU bën medije se për çdo subjekt furbuke apo prodhim mielli, do të ushtrohen kontrole për të kryer verifikimin e veprimtarisë së tyre, ndërkohë që për çdo sipërmarrje, në bazë të verifikimeve të kryera, do merren masa për ndryshimin e kategorisë, duke përcaktuar dhe çmimin me të cilin do e paguajnë energjinë elektrike të konsumuar. Sipas skemës së re, për furrat e bukës që s'kan asnjë aktivitet tjetër të integruar, çmimi do vijojë të jetë 7.6 lek për kilovator, ndërkohë që për ato ambiente që kanë furra buke, produkte pasticerie apo kanë dhe produkte të tjera të brumrave, çmimi që do aplikohet do jetë 9.5 lek për kilovator. Kategoria e tretë përfshin ato ambiente që janë më të zgjeruara e që kanë të përfshirë ekspres, bar dhe kafe, për të cilat çmimi do jetë 12 lek për kilovator.